Përsek, sa vlen? Vlen shumë për treguar traditën, për të afruar më shumë njerëz me kolonjën, për të ekspozuar dhe bërë reklamën më të mirë të mundshme për produktet e jashtëzakonshme të kolonjës. Nuk e di ai patë panajir, janë gjitha bio dhe gjitha gati për të pushtuar tregun e Tiranës, Durrësit, pse jo, që janë nga produktet më të mira. Është një zonë me traditë jashtëzakonshme, jo vetëm kulinare, në ushqim e tjera, por edhe turistike, edhe në trashëgimi kulturore, mbi të gjitha, po dhe në historinë e kësaj treve, që është historia në fakt e gjithë Shqipërisë. Kjo është toka e rilindjes, dhe ne jemi shumë të lumtur që sot këtu gjejmë vizitorë nga Tirana, nga Durrësi, unë patë rastin takoja disa prej tyre. Falenderoj kryetarin e bashkisë Erionin, i cili me shumë pasion e ka organizuar këtë panajir dhe ka bërë këtë punë. Unë jam e sigurt që do përsëritet. Do kemi dhe raste të tjera. Ky panajir do bëhet jo vetëm i përvitshëm, por disa herë në vit. Dhe të gjitha këto produkte do mundohemi të nxjerrim në treg përmes asaj që është quajtur markata e Zajreve, një ide e kryetarit të bashkisë ku gratë duararta të kolonjës do mblidhen së bashku dhe produktet e tyre do mundohemi të nxjerrim në treg, do paguhen sigurimet shoqërore, sigurimet shëndetësore në mënyrë që ato të paktën të kenë të siguruar atë minimumin e jetesës përpara se të vazhdojnë me jetën e tyre. Ndërkohë, për të kaluar pak në situatën aktuale të politikës shqiptare, Komisioni i Venecias është prehur se tashmë është shkarkimi i presidentit me ta mbetet në dorë të parlamentit. Çfarë do të presim nga parlamenti shqiptar, do të kemi shkarkim dhe kur? Ju mund të prisni procesin ligjor, është fakt ai që ka nisur. Komisioni i Venecias ishte shumë i qartë për atë që deklaroi, deri në detaje, është analiza se ku konsistojnë kapërcime dhe shkeljet e presidentit të Republikës. Komisioni hetimor do vazhdoj si pas procedurës, duke vlerësuar të gjitha elementet që dhe Komisioni i Venecias ka përcaktuar. Ne sigurisht jemi të vendosur që si majorancë dhe si parlament të mbrojmë lishmërinë në vend. Ligji nuk mund të shkeli një qytetar i thjesht, nuk mund të shkeli mbi të gjitha presidenti i Republikës, i cili duhet të jetë garanti i ligjit dhe garanti i unitetit popullit. Jo e kundërta. Luani Venecia s'ka lënë përkutuar se nuk duhet të di për Venecia. Si mund të shkakohet Luani Venecia? Ne nuk mund të bëjmë komente mbi zoologjin këtu, ne jemi këtu për të bërë komente mbi lishmërin. Faleminderit. Luani në Venecia? Për gjyqen e dash, faleminderit.